Ata, a e ke pasi si një kaskush? Pse, sepse, ata, në vetëm mëzbinë civile, që e kishin në fund, të të fundit. Dhe për protestën. Protestën, që sulmuan partijin socialiste. Për shfarë sulmuan? Me lejen e kujtë kanë sulmuan? Gabim, ishte. Me lejen e Edi Ramës, zotëri, kanë sulmuan partijin socialiste. Me lejen e Edi Ramës. Pse nuk u sulmuan që vrinë? Godinën e komunistë. E po se kishin CV, kanë sulmu pedane, vetë, dhe thanë të shënojmë CV, se sulmu më dhe pesen. Që të bëhet, bëhet, të ketë ndikim ndërkombëtar, të ketë impakt ndërkombëtar, kjo lëvizje. Qa lëvizje ishte? Sa njërë që ishin mrapa? Ishte lëvizje qytetarë? Jo, të tri. Ishte lëvizje demokratëve? Me rishë shifrat. A thonë ata kemë 20.000 antarë që kanë firmosë. Sa vete kishin? As firmëtarët nuk i kishin. Pra as një të dhjetën se kishin. Kjo është dështimi me turpë, sepse sot nuk kam me dhunë, ka i kohë dhunës. A kje platformë? Ska platformë. Qarë programë ekonomik ka rrethemelimi? Qarë programë ekonomik ka partia socialiste sot? Që jemi 6-7 mujë para zgjedhjeve. Ne kemi shpalos një platformë, doktrinë, të konsultuar me ekspertët më të mirë të gjitha fushave të Shqipërisë dhe me ekspertë ndërkombëtarë. Një pjesë u larguan. U larguan? Ikën të lëvizja djathës. Po, djathës. Dhe pasaj, e kanë themelu partijin djathës ta. I kanë shpalë firmët. E kanë marrë vendimi gjikatë. Ku? Ku? Po, këshu thamë në të shumë. Po, zëtëri, ku? Ku, zëtëri? Ku është partija? Këtu të ju s'janë më njërë. Partija i donë 3.000 firma. Po, si kanë 3.000 firma. Po, mirëme, i kanë. A i kanë shpalë? Se dimë. A i kanë shumë në gjikatë? A ta këshin urdhër për të shpalur partijin. Urdhër, zëtëri. Urdhër nga qeveria, patrici Edi Ramës. A i është i kulluri, që kjo është i datorje e saj, a i është i kulluri, miku jonë, që i është të rrethemelimi, e në shavëne, a i është sekretar i marrëdhënieve me publikun a i medjave të Partia Demokratike, tani Demokratët e Atlantik, a i shavë, zotin Berisha, rrethemelimin, dhe tani, ata thanë kemi identitetin tonë. Dhe përfaqësojmë 100.000 vota. Kush i përfaqësojmë 100.000 vota? Kur? Be, e i mori. Ku i mori? Ne me të kujt? Ne me të kujt i mori, Partisë Demokratike. Janë talibet, janë private ato? Jo, s'janë private. Zotëri, ne, në kolegjën e kryetarëve, kemi kërkuar që të kemi 61 kandidatë. Në prill të 2023. Ka zmen bardhi, tha kush kërkon 61 kandidatë, është ushtar i Salivërsë. Enkele Dalibeja me gjysë mëzari ishte herë me dalë me gjartëni, herë me e mështetë gazbarët. Në dhe në fund, pavarësisht se kolegjë kryetarëve, vendosi që gjithë kryetarët e Partisë Demokratike do kandidojnë në zonat të tyre, ata shkuen dhe morë një vendim kryesie që jërëzuen ata. Vendim unik që sishte vendim marë, se kolegjë kryetarëve s'kishtë vendim marë, dhe kjo ishte për të sabotuar Partinë Demokratike. Në qofë se ne kishim 61 kandidat, i kishim ne 250.000 vota. Dhe përfundum në 14 kandidat. A banë përgjësi tani në Zotë Alibej, që nuk kandidoj dhe bëm lojnë e Sali Berishës që tha nuk kanë kandidat. Ne i kishim kandidatet, zotëri. Sepse... E i kishim dhe... Po i kishim murë, zotëri. 61 kryetarë degësht, tha do kandidojmë 61 zona. Si kishim kandidatet? Historia është aty, mo. Kryetarët po më djekin. E do të reagojnë. Po, zëtëri, 61 kandidati kishim një, kryetarë të degëve të Partisë Demokratike të Shqipërisë do kandidonim. Dhe, a mashtruan ata? Morën një vendim në ato vende ku dukshëm, jemi një shkaktarë të humjes, të mos gjerim kandidat. Pra, nuk ishin kjellë që ata të përplasëshin. Tani kur e panë që pëtallin nga, që beteja është për kuletën, zëtëri, e për këtë karikën. Nuk është për parime, nuk është për karike, nuk është për parime, është për këtë kariken, për këtë kariken dhe për kuletën. Sepse, të sfarë vendë është ishte, Zotja Libej, në cilat qytetet Shqipërisë shkojnë në fushat, më thuj pak, Gazmen Bardhja la, Roland Bekon, pa asë një mështetje financiarë, rrugëve të Tiranës, sa unë kam qenë aty, dhe unë e shqyqyrë Zotja që jam dëshmitar, okular, pamorë dhe digjimorë. Dhe s'ka mika si herë nga Partia Demokratike, që në 90-ën jam aty, edhe antari thjesht dhe i ngrirë. Jam shkrirë, 2001-ën, dhe thani, po i kam ndjekë situatën. Asë njëherë, unë s'kam bërë marveshje kunder partijës të cilës i përkasë, zotëri. Dhe thani, a ishte normale që t'jep të dërheqe, zotëri Alibej,
pavarësisht qendresës që bërë, që jep të tërheqje, pa njoftuar strukturat e Partisë Demokratike, pa u përballur me ta në Këshillin Kombëtar, ngjyrësit Partisë Demokratike, po vetëm unë do largohem, sepse nuk dua të rri në një parti me Sali Berisha. Sali Berisha nuk është antar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Andës është. Paska lidhe dhe i thonë tani, ikni ju, hajdini të ne. Dhe të bëjmë një grup parlamentar me 7 vete. Bëri dot? Jo, nuk e bëri. Po si bëri dot, që ka, tre ka. Edhe në qofësi për 7, duhet 6 muaj, pas 6 muaj, me regulorit parlamentit, të një janari të ka. Dhe ashtë gjitha këto skenat që bërë, janë për të goditur vizionin, platformin, strategjin, doktrinën, për herë të parë Partia Demokratike. Edhe Alibeja i doli i keq tani si Berisha. Po pse si doli Alibeja? Të largohesh. Bashkë si dolën të gjithë. Po të largohesh, mirë, të largohesh nga Partia Demokratike. Të cilës i ke shërbyer. Edhe vërtet i ka shërbyer. Të largohesh në këtë moment. Edhe themelosh një parti që as vet nuk ja din emrin. Gjathas 912. Zotëri, ka patur Gjathas 912? Më thuj pak. Ka pasur nocionet së djathës. Ku ka pasur nocionet? Nocionet ku? Në Perëndërinë e Smanit. Në Perëndërinë e Smanit ka patur. Në qenë të bëhe, po pra në... Në prashëri thuhet që kanë qenë me pikpamje të djathës. Si kanë qenë me pikpamje të djathës? Kanë pasur partia. Pikpamje, me pikpamje, nocionet... Në mërë pikpamje të ashtë që ti këthej historinë 100 vite mrapa. Këthej historinë 100 vite mrapa. A e kupton? Sa e dhimë shmesh për demokratit i Shqipërisë? Së është nëjë problemi madhe për e vurit. Si? Qa problemi ka që ka vënd një vit atje se është bërë legend? Po përse është bërë legend, po du të atyrish për që ke, që në momentin, që në momentin që ke bërë siglën në partijës, ke bërë, qëli është programe, qëfar programe këshën zëtë rjeda? Në thuj pak, ne keni, ta theksojte njëherë, kemi një program të detajuar, të konsultuar, thash, me ekspertët për të mirë gjitha fushave të Shqipërisë dhe me ekspertë në komentarë. E vetëmja parti që ka platformë të deklaruar publikisht, është Partia Demokratike e Euroatlantikë. Dhe ne do të qemi të elektorate. Dhe e ka radhë nëjë, sovrani, me votën e ti të përcaktoj. Ne jemi në aliancë me qytetarë, kemi program për qytetarë, jemi aliatët e shtetëve bashkurë të bërinë. Një pytje të fundit për shkurtimisht, do të lutesha se kemi të i kaluar dhe limitin. Sa deputet pretendonit merë një zgjedhje të ardhshme? Është ende herët për të folur. Do kemi zhvillime ende. Do më thrasë që prapë studio. Do kemi zhvillime e andë dhe. Jemi vetë me përti që mështetim spakun, zëtëri. Pa asë një kuj vëkë, e mështetim ne për spakun e ke parë, rrithemelimin që që organizatë kriminale, atë që i heton ata për organizatë kriminale. A i ke pa këtë skena, se të fundit të këtheme dhe herë me qenë se shte fundit, ku i ke pa ati ato skena? Betëm në Gaza i ke pa. E në Beirut. Skemat skenat që i kini nërpa në parlamentin Shqipërisë. Huthi, Hezbollahu, Hamasi, pra, qënë ato? Si e këtët ti, policin? Si e gjuhë policin? Pasaj, si e rëthona i me hekura? Pse e rëthon me hekura? Pse e rëthon me hekura? Pse e gjekë karikët e parlamentit? Karikët e parlamentit tjenë shqiptarë, nuk e në tuat. Dhe pse është kjo përpjekje? Për të ripunësuar dhe herë këta zotëri, që nuk shputën dojtë nga karikja. Do shputën të do të shikosh që farë zhvillime është intensive do të këtë. Do shkëputin nga kërrikja. Populli, tashme, do vendosë vetë. Do vendosë vetë. Le të bëjnë qatë donë dha. Qila është platforma e tyre? Qile është programi ekonomik e tyre? Qfarë programi kanë ata për njërën nga kriza? Ata s'kanë asë një loj programi veç përplasje që gjoja për përplasëm me qeverinë, gjoja për përplasëm me Edi Ramën, gjoja dhe gjitha ujdi, a e kanë bërë gjitha ujdi që ti? A janë vërtetue, të gjitha ujdit janë vërtetuar, këtu në studjën tënde i kemi marë hapë pas hapë i herë pas herë. Dhe të gjitha akuzat, në qofë se ti kide shqyë të qush akuza, po këta kanë qenë të gjitha këto shqecime që i kemi ngrit, a i ka praqit shtipi serios Gjerman, gazetat në të Gjermane, a i ka praqit dhe gazetat Belgë, a kanë thënë njëta gjatë që kemi thënë një, a i kipa përpjeket që përbën qeveria dhe opozita e caktuar nga Rama për t'i bërë presion gjukatë që kushtetuse për t'hequr përgjimet. Pse për t'hequr përgjimet? Sepse kur dalën të përgjime, delë që shteti, mafja politike, mafja ekonomike, bandat janë bashkë, janë simbiozë. Dhe atërë kur dalin ato, do të më thrasë rësudje dhe thush kush është implikuar dhe sa mandatet do të mërëni. Kemi endesh kohë për shkuar të mandatet. Edhe kryetari Komisionit Qendrorë i Zgjedhjeve është në cpak. Ta dishtë edhe këtë.
Për çarsy. Po çarsy e dinaj për çarsy. Po është ai. Okej. Po, janë 21 deputet, po ta theksoj edhe herë që kanë ndërzuar mandatin. Janë mbi 23, 24 kryetarë bashkisë që janë spak. Për çfarë janë spak? Për çeshën kombëtare janë. Okej. A janë për çeshën kombëtare apo janë për për pakujdesi në vjedhje? Pra, i ka kap ligji, të pak ujtishëm në vjedhje, e në korupcion. Për këta janë të pak. Tani, spaku do t'i zbarë dhe gjitha së të ri. Të gjithë kanë mprehur veshët, shqisat, pra, edhe shqisën e tetë për të parë që që pëndodhë në shtetë bashkuar të Amerikës. Pas 5 të ndorët, do kemi një zhvillim kajtë tjetër në rajon, në kontinent, edhe në globë. E qërë, da zga shumë vëllë ndërë, gjithë me në kënajsi.